Si dhe mirë se erdhët në Vlogmas numër 16. Sot është një ditë tjetër e këtij Vlogmasit. Edhe është e hane. Medi si janë shku, Blejsa është në shpi, Sabahi ka ik lek këtë herë për me punu. Edhe po jam vetëm sot të ditën në shpi, veç me Blejsën, ka edhe motrën. Kështu si sot do të bëj punë të shtëpisë, do të sistemoj, sepse t'ju them drejtën, ka pak ditë që si kam bërë kështu, do t'i hi marr. Edhe po, njerëz, kështu që të rrini me mua dhe të shohim që do të bëjmë. Lujta këtë puqrën. Të bëj kështu. Sot plani, njerëz, është me sistemu, me ndru çarçafa, me la gjitha pasqyrat e dhomave, edhe me tret gjana që nuk më duhen. Kjo është sot plani jem i ditës, kështu si do t'i futen a punë shpejt e shpejt, edhe t'i krymë. Ka Blejsa në shtëpi, ka mama motrën, Blejsa nuk ka ashtu, nuk ka mësuse, kurse motra është për shemsa. Po, e lujta këtë se janë disa kuza të zeza, nuk di që t'ju bëj. Edhe po, njerëz, t'i fut në punë, Sabahi iku, edhe po, tash ti një javë jam vetëm, po s'ka do, s'ka shpo. E? Më fjet ma mirë me këtë. Më shë fjet ma mirë me këtë? Po. Se me tjetrën s'ki mujt me fjet mirë? Ja, Që? Veç me këtë. Po më vjen një ka pako, ma. Ha? I shoh, po më vjen një pako. Dhoma t'i rregullova, kanë me veç me i shtëpu, ama po e shtëpoj këtë shtëpinë ma vonë. Kam kuzhinën, kam enë me laj, kam dhomën kuzhinën, normale. Por më duhet me bë një pozë, sepse më duhet me u bë me hëngër fëmijëve, se kisha kanë vetëm unë s'kisha hëngër deri që kisha kry. Kështu si, që bëj shpejt e shpejt me hëngër, edhe t'i futem edhe një herë punës. Nëse një çun ju refuzon, e dim Xhesi që nuk ka ndodhur, e dim me Një çun se ka refuzu? Xhesi? Oh, E po, kjo, po mirë. Heka këto lulet si më kanë për ditë linje, që janë prish në kështu qysh me 8 dhjetor normal, se kanë bë boll, sot data 16, ku diun, edhe këto vuna këto tjera që kishim pështu hala, i bashkova të na bashkë, edhe këto tash ti duhet me i gjujt. Edhe punë t'i kryva ma në fort, vuna edhe tharsen, tash ti më ka met me la veç lavatriqën. Edhe lavatriqen, por ama hajt një ditë tjetër, se si kam ata gjona që me la lavatriqen. Ka met veç me la koshin, edhe tash ti po bëj ato noodles, të po i bëj një ata të shpejtat, vajzat kanë hangër pilaf, kështu si edhe unë po i bëj një ata dhe i ha avash avash edhe e editaj, i kam kryt të na punt. Super. Jam që jam, po munduam me i bashkoj edhe këto çarapt. Masi s'po kam qa bëj ashtu shumë shumë, këtë e di që e kam anena. A që ku ka e ka, pas kam për këtu. Lash nam, njerëz, sepse nuk kam tasa dhe e hedhi noodlesat këto për mi hangër. I kam pasa, më t'ju them drejten, më janë thuj. O, zoti më. Lash nam. Njerëz, e mora dhe Medisin prej shkollet edhe thash po i laj nesër flokt, por si përfundim po i laj sot, se nesër kam shku me ly flokt e amit edhe kam shku me animu për diçka të bukur. Edhe darkë, njerëz, e kryva, edhe për darkë kam bë patate në furrë me fileto pulet, me pana, me djathë green pak e kështu, më tregi një shoqe. Edhe darka u kry super. Edhe vajza në fjetë, njerëz, edhe të them drejtën, ishte pak e vështirë si natë e parë, se Blejsa zakonisht flan me Sabahin, ama fjetën, kështu që. Tash se, edhe unë e mora energjikën teme, po ulem me rrejtë rahat, edhe flej edhe unë edhe pak avash avash. Po, pritni të hapim kalendarin, se erdhi fundi kësaj videos. Nesër, njerëz, unë kam disa punë, kam shku te kunata për me ly flokt, kam shku me një për diçka, edhe kam shku me nis një letër biles mirë që më kujtu me i bo gati ata letrat, por ama t'ju them drejtën, unë nuk filmova sot shumë, sepse sot ma shumë kam sistemu, kam pastru nga që kur erdha prej pushimeve, nuk kisha fort të mirë për me rregullu. Edhe pranaj, sot më ka ikë dita kështu, ama nuk t'ishte me ju lanë po vlogmas, në të shoh nëse nuk ka dalë gja, e bëj bashkë me ditën e nesërme. Në hap lumin 16, 16 të kalendarit. Dhe t'ju them drejtë, njerëz, këtë herë jam të mërzit pak sa vetëm, nga që darkat e ishtu, edhe por ama nuk ka gja, nuk e di pse këtë herë jam si ma pak e mërzitën. Ama mundohem shumë mos mu mërzit, mos me pa vajzat mërzitën, se sikur mërziten edhe ata, prandaj jam të mundu me aktivizu vedin me diçka. Për shembull, tash po ulem edhe editoj këtë videon edhe shoh serialin të. Kjo plani, tash e gjithë me numrin 16 ashtu poshtë, të hapim. Një laps buzësh në ka taku sa. Bukur, gjë e bukur. Të di pse i shoh ftojt e mi kështu të në. Instagram edhe bashkë shifin e nesër. Mirëmëngjesi, jam që nadje pak sa herët, kam që Blesën në shkollë, tash kam e që edhe Medisin. Më shifni shumë të bardhi tash, nga që është vrant jashtë, edhe drita si më bjen, ma ban shumë të bardh fytyrën. Edhe, po, jam pa gati për me që tash Medisin në shkollë, pa e qaj. Edhe kam shku në qytet, kam e nis një letër, normal, se më duhet me kry një punë. Edhe kam shku edhe te kunata, sepse kam i ly flokt. Edhe më tha kunata, mos ha mëngjes, tha, hajde, tha, dhe hajmë këto bashkë. Kështu që edhe mëngjesin e sigurova. Nice puna. Kështu që ti kom sa më shpejt, sepse jena tu baj qik vonë. I qik si shumë vonë. Unë edhe pa atë letrën që kisha me nisë e nisa ma në fund, edhe të them drejtën kam një mu që e kam në shtëpi për me nisë se nisi. Edhe po tash ti po shkoj tek mami për me hangër mëngjes, normal. Kam i edhe flokt. Po, edhe takova dhe mamin dhe disa gjana për vajzat që ju kishte ble. Edhe ja kishte ble me i disit 5 deri në 6 të mënyrë që është e vogël. Ajo si premie. Mami gjithmonë ishto, me, si të në nënët shqiptar, jo merr tri numra më të mëdha. Hajtë thot se nuk i dihet, thot se nuk si vje. Unë erdha në shtëpi, njerëz, edhe t'ju them drejtën, u lolla. Ora është 3 sahati, kam dalë qysh nadje. Edhe shyqyr i kryva të na punt. Bleva edhe një serum për fytyrën që dosha me e përdor, se unë faktikisht nuk kam përdor deri më sot kur gja për fytyrën, ama kam nejt një natë me me vidi, kam thënë pse jo, kur e kam mundësit, mos më përdor hidratuese gjana për fytyrën time. Nuk jam të përdor shumë qana, se në fundit 20 vjeç jam. Nuk jam më 20, 21 jam, por s'ka gjë. Edhe pse jo mos pi përdor, kam thënë me vedi. Kështu që unë kam larsin, kam kremin hidratant, deri tash është mirë, kam edhe atë kremin e diellit, edhe bleva edhe një serum, tash ti. Unë kam edhe një problem, se unë nuk i përdori, nuk kam një rutinë, nuk muj me avu vedit një rutinë, ama kam vendos që kam e vu një rutinë për kujdesin për fytyrë, për me hangër, për me mundu me bë edhe ushtrime, edhe kam u mundu me marr me dasht vedin pak ma shumë. T'ju them drejten që kam arrit në këtë pikë, kam kalu disa faza. Nuk është as pak mirë, ama kam kalu shumë faza edhe që më kanë pru në këtë pikë që nuk kam dasht ma as me e dasht vetin, si me thonë, edhe kam lëshu komplet, komplet, komplet vetin. Nuk është as pak gja e mirë kjo gja që kam ba, ama nuk e kam pas unë në dorë. Sot kam fillu me e marrë vedin, si me thonë, në dorë, kam punu me vedin, kam punu me menjën teme, kam punu me trunin tem, që me arrit me e kuptu trunin jem, që nuk bëj qa dën ti, por bëj qa duan. Edhe po, kjo është një temë e gjatë faktikisht, që kisha dasht me e fol, për jo për me nimu njerëz, nuk mundoj me thanë ashtu, ama kisha dasht me thanë eksperiencën teme, sepse mundit me pas njerëz që kanë nevojë për me e ni këtë gjë, që janë të e kalu, që mendojnë që ka njerëz që nuk i kuptojnë, ka njerëz që nuk e kanë kalu edhe nuk arrijnë me i kuptu. Kam qef për me e fol si tem, ama nuk e di, do ta menoj. Qefin e kam, e menoj, e menoj, e menoj, e menoj për ditë, ama them, ndoshta jo, ndoshta po. Ta shohim, ndoshta. Tash si quhem me të ha pak bukë diçka. Nuk kem të dosha më hangër shumë vallahin, se kam hangër mirë të ami, ka ora 10, kam hangër shumë mirë. Edhe pranaj na erdhëm në shtëpi, njerëz, edhe Ka pak që kena ardhë, po kam fillu të bë më hangër, vajzat janë të lytë me plastelina. Edhe që tregoj pak darkën që kam bë sonte. Kam bë patate të kështu pure, kam qëru disa kërpurdha, një hudër, këtu jam të zi një kosh pule, edhe normal ajo i hatë edhe brokoli edhe karot, po nuk kisha as brokoli as karot, kështu i vuna kërpurdha, edhe i skuq këto, pak sa jep sa një valë kështu. Atëherë i hedh ujin e mishit puls, edhe ja hedh aty. I hedh pak krem fresh ose pana, edhe atëherë ja shton këte. Koshin e pulës e ndate copa copa dhe i bashkote të na bashkë. Edhe i erza kështë gjanash. Shifet kena ardhë tek veni, ku do të thonë të ka edhe funi kësaj videos. Faleminderit shumë që keni ndjekë deri këto, shpresoj shumë që t'ju kemi pëlqy. Këto dy ditë kanë disa ditë thjeshta, të bukura e kështu. Nesër një ditë e re, në fakt e re, ka thonë dikur gjyshja jeme. Edhe po, tashti, të hapëm shpejt e shpejt kalendarin, vajzat kanë fjet, unë e bana, i përdora krem në sante, edhe tashti po shkoj edhe unë rri në shtrat e ditoj e kështu. Edhe thash të hapi shpejt e shpejt kalendarin, sa të kena më hap numrin 17, po që shtu më numrin 17 kena më hap sot, oh, edhe pak i erdhi fundi njerëz. Ka numrin 17, që është kjo dhurata këto. Oh! Më pas më ka taku një highlighter. Oj. Është kështu. Kjo është edhe highlighteri, edhe kjo ka shumë e bukur me thonë drejtën, po më pëlqen shumë. Nice. Këtë ja pas ka blejt. Po, nëse harroni me bua like edhe subscribe, follow në Instagram edhe bashkë shifena nesër.